Produksioni M7 ju prezanton. Rëndësia e familjes në Islam. Saher që flitet për lumturim bashkëtorë, shumë njerëz me mendja u shkon për një periudhë caktuar nga jeta e tyre bashkëtorë. Mos vallë lumturia bashkëtorë ka një kohë caktuar. Mos vallë ajo ka periudhën e saj skadencës. Mos vallë ajo është thjesht një imagjinat dhe fantazi. Përse lumturia bashkëtorë kufizohet vetëm në ditët e para të martesës? Mos vallë lumturia bashkëtorë është diçka që përmendet vetëm në libra dhe nuk njihet në realitet. A është e mundur që ta përjetojmë lumturinë bashkëtorë gjatë gjithë jetës? Unë do të përpiqem që ta faktoj si teorikisht, ashtu edhe praktikisht, që lumturia bashkëtorë është e mundur që zgjas deri në vdekje dhe ndarjen përfundimtare të çiftit nga kjo botë. Dashuria ngjan një bime, cilën sa më shumë ta ujisësh dhe të kujdesesh për të, aq më shumë do të rritet dhe zhvillohet. Dhe e kundërta, nëse e lë pa ujitur dhe pa punuar, padyshim që bima do të thahet. Për ta përforcuar idenë time mbi mundësinë e zgjatjes së lumturisë bashkëtorë deri në vdekje, unë kam pyetur dhe jam këshilluar me shumë psikolog, sociolog dhe ekspert kësaj fushe. Që dashuria mes dy bashkëshorteve të zgjas deri sa t'i ndaj vdekja, ekspertët e kësaj fushe kanë caktuar disa kritere dhe pika që ndihmojnë secilin nga bashkëshortët për një dashuri pa kufi. Për të garantuar një jetë bashkëshortore të lumtur, unë do t'i përmendi 5 pika të rëndësishme. Një nga këto pika ka të bëjë direkt me burrin, njëra me gruan, kurse tre tjerat janë përbashkëta. Këto pika janë: në një, mëshira, toleranca, zemërgjërsia dhe falja. Nëse dëshiron, o bashkëshort, që të garantosh dashurinë e gruas dhe respektin e saj, duhet të tregojsh tolerant me të, zemërgjër dhe ta falësh në rast e gabimi. Edhe nëse dashuria fillon të zbehet me kalimin e viteve, gruaja nuk mund të harrojë mirësjelljen dhe dashamirësinë tënde. Faktin që ti je treguar zemërmirë, i butë, i dashur, nuk e ke sharë, ofenduar, nuk je sjell ashpër, gruaja e ka të vështirë të harrojë. Profeti sallallahu alajhi wasallam thotë: "Më i miri prej jush është ai që sillet më mirë me familjen e tij, dhe unë jam më i miri nga ju me familjen time." Për profetin sallallahu alejhi wasallam, nuk është më i mirë ai që ka mësuar përmend Kur'anin, që falet në xhami, që falet dhe agjiron shumë, por ai që sillet më mirë me bashortën e tij. Më i miri në umetin musliman është ai që sillet më mirë me bashortën dhe familjen e tij. Dhe në fund hadithit, profeti sallallahu alejhi wasallam jep shembullin dhe modelin e një bashorti të mirë. Ai përfaqëson bashortin model për gjithë muslimanët. Diçka të tillë, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk e thot për namazin e natës apo çdo lloj adhurimi tjetër, por e thot për sa i përket trajtimit dhe marrëdhënieve brenda çiftit. Në një hadith tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam nxit që të tregohemi të butë dhe të dashur me gratë. Ai thot: "Tregoni të butë me qelçin, duke pasur si qëllim gratë." Profeti sallallahu alejhi wasallam është modeli dhe shembulli ynë më i mirë për sa i përket sjelljes dhe marrëdhënieve që duhet të ndërtojmë me gratë. Një herë, gruaja e tij Hafsa ishte përgatitur diçka për të ngrënë atij dhe shokëve që i kishin ardhur për vizitë. Dhe kjo gjë e gëzoi pa mas të dërguarin e Allahut sallallahu alejhi wasallam. Ajo që po e ndiqte këtë skenë nga dhoma e saj ishte edhe Aisha. Ajo u bë xheloze që Hafsa kishte përgatitur ushqim dhe i dërguari i Allahut ishte gëzuar. Kështu doli nga dhoma e saj dhe teksa Hafsa po u ofronte enën me ushqim, ajo e goditi enën me bryl dhe ena ra për tokë, duke u thyer dhe shpërndar ushqimin. Gjithë shokët e profetit sallallahu alejhi wasallam u shtangën nga kjo sjellje e Aishës. Vallë, si do të reagonte i dërguari i Allahut?
profeti sallallahu alaihi wasallam mori një pjatë tjetër, ul për tokë dhe filloi të mbledh ushqimin e derdhur. Pasi e vendosi në pjatën tjetër, profeti sallallahu alaihi wasallam i pa shokët e tij që kishin mbetur gojë hapur dhe u tha duke buzëqeshur: "Nëna juaj u bë xheloze." E më pas, profeti sallallahu alaihi wasallam u ngrit dhe shkoi te dhoma Aishës, të cilës i tha: "Oj Aishë, ti ja theve pjatën Hafsës, prandaj duhet ja kompensosh atë me një pjatë tjetër." Aisha, duke u ndjerë ngushtë dhe e tërpruar nga ajo që kishte bërë, i tha: "Kërkoj Zotit falje për mua, o e dërguari i Zotit." Një problem i tillë dhe i përafërt mund çojë deri në shkurrëzim te familjet e sotme. Ndërkohë që në familjen e profetit sallallahu alaihi wasallam e shtoi më shumë dashurinë dhe respektin. Dëmi u kompensua dhe fajtore pranoi fajin, duke e mbyllur këtë çështje me aq. Njëherë tjetër, mes profetit sallallahu alaihi wasallam dhe Aishës kinte lindur një konflikt. Duke dashur që ta bind, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha: "Kë dëshiron të marrim si gjykatës mes nesh? A e pranon Ebu Obejt ibn Gjerrahun?" Aisha i tha: "Jo, a e shumë zemër mirë." Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "Më dëshiron Omer ibn al-Khattabin?" Aisha i tha: "Jo, Omer nuk e dua." Profeti sallallahu alaihi wasallam e pyeti: "Atëherë kë dëshiron?" Aisha i tha: "Ebu Bekri, baban tim." Me të ardhur Ebu Bekri, Aisha ju drejtua profeti sallallahu alaihi wasallam me fjalët: "Tregoj si qëndron puna, por mos thuash vetë se të vërtetë." E kjo e nervozoi së tepër me Ebu Bekrin, e cili i tha: "Po a mund të flasë vetë se të vërtetën i dërguari i Zotit?" Dhe u mat ta qëlloj Aishë. Profeti sallallahu alaihi wasallam dërhyri e mbajti Ebu Bekrin duke i thënë: "O Ebu Bekr, ne nuk të ftuam për këtë." Dhe pasi Ebu Bekri doli jashtë, profeti sallallahu alaihi wasallam i tha Aishës: "A e pe si të mbrojta." Këto fjalë e bën Aishën të qesh dhe bashkë me të edhe profeti sallallahu alaihi wasallam. Ebu Bekri e dëgjoi qeshurin e tyre dhe u kthye përsëri. Pasi hyri brenda dhe i qeti duke qeshur, u tha: "Më bëni edhe mua të qesh, siç më bët të nervozohem." Një nga muslimanët e Medinës u nis një ditë shkoi të ankohet te Omeri për gjunë e gjatë gruas së tij. Kur arriti te shtëpia e Omerit dhe u bë gati të trokas, dëgjoj nga brenda që gruaja Omerit po i bërtiste Omerit dhe po ja kthente fjalën. Kur e pa kët, u mendua pak dhe mori rrugën e kthimit. Në atë çast del Omeri, e shikon pranë shtëpisë së tij, i thërret dhe e pyet: "Sikur pas ka ardhur për mua?" "Po," ja ktheu burri. "Po përse u bëre pishman atëherë?" pyet Omeri. E burri i tha: "O prisi besimtarë, unë erdha të ankohem për gruan time, e cila ka gjuhë gjatë dhe ma kthen fjalën. Kur u bëra gati trokas në derë, dëgjova që zëri i gruas tënde ishte më i lartë se zëri yt. Dhe thash: ga diçka e tillë vuan vet Omeri e jo më unë." Omeri u përgjigj: "O vëlla, ajo më duron, më lan rrobat, më rregullon shtratin dhe edukon fëmijët. Gjithë këto i bën dhe duron. Përse të mos e duroj unë nëse e ngre zërin?" "Nëse dëshiron që dashuria të shtohet dhe forcohet, tregohu i mëshirshëm, zemërgjër dhe mësot falësh." Një bashkëshort që e pengon të shoqen që të vizitoj familjarët e saj, i mungon mëshira dhe është i pashpirt. Një njëri i ti do t'ja për logari i para Zotit për këtë që bënë. Tho Zotin Kur'anin familjarët: "Nëse ju i ktheni shpinën besimit, atër do të bënit nga të resa në tokë dhe t'i shkatronit lidhjet farefisnare." Muhammed 22. Një bashkëshor që e ngacmon të shoqen se o të martohet për së dyti, duke dashur ta shtoj gjelozinë e saj, është i pamëshirshëm. Një bashkëshor që sa herë ka probleme me të shoqen e kërcënon me shkurorzim, është njëri pa personalitet. Një burrë që e rrejt shoqen, është burr pa dinjitet dhe karakter, tregon gruaja e profetit sallallahu alaihi wasallam Aisha.
i dërguar i Zotit kur nuk ka qëlluar dhe një grua. Nëse dëshiron të jetosh në lumturi dhe qetësi, më shiroje gruan tënde. Nëse e bën këtë, dije se do të kthehet në sklaven tënde me dëshirën dhe vullnetin e saj, pasi e mira e bën tjetrin robin tënde. Dikush mund thot, po u solla kështu me gruan time, e hum personalitetin tim dhe ajo nuk do të më respektoj më. Fakt, diçka e tillë nuk është e vërtetë. Dhe këtë e vërteton vetë jetëshkrimi dhe biografia e profetit sallallahu alaihi wasallam në marrëdhënie që kishte ndërtuar me gratë e tij. Diçka e tillë mund ndodh vetëm nëse burri ka personalitet dopt, por jo për shkak të mëshirës dhe dëmshurisë që tregon për grua. Gruaja është në gjendje ta dallojë një burr me personalitet fort nga një tjetër pa personalitet. Të qëndrosh gjithë natën para televizorit dhe ta lësh bashorten të flejë dhe dietë vetmuar nuk është prej mëshirës. Të mbyllesh në vetvete ose të jepesh pas shoqërisë duke shpërfillur gruan nuk është prej mëshirës. Sa i përket lidhjeve bashortore, të dërguar i Allahut sallallahu alaihi wasallam kemi shembullin dhe modelin më të mirë. Kur ai vendos, madje u nis bashkë me ushtrinë për të marrë Mekën, edhe dy shokët e tij më të ngushtë, Omeri dhe Ebu Bekri, nuk e dinin çfarë synonte profeti sallallahu alajhi wasallam. Personi i vetëm që e dinte këtë ishte shoqja e profetit sallallahu alajhi wasallam, nëna e besimtarëve Aisha. Babai i saj Ebu Bekri shkonte ta pyes mbi destinacionin e profetit sallallahu alajhi wasallam, por ajo nuk ia tregoi. Profeti sallallahu alajhi wasallam ja kishte besuar asaj këtë sekret, nga që ishte bindur sa ajo dhe ruan të të fshet. Dhe atë kosë për muashmëve, zakonisht gratë ndjen më nervoze dhe ka nevoj për përkujdesin dhe mëshuri. E profeti sallallahu alajhi wasallam e dinte këtë, dhe kur e shihte Aishën të pi uj, shkonte dhe pinte uj nga njëta gotë dhe nga njëti vend ku kishte pirë ajo. Në mëshirën dhe mëshurin që burri duhet të tregoj ndaj gruas, është se ai nuk duhet ta rëndoj dhe lodh me kërkesat shumëta dhe në kohë të papërshtatshme. Sa i përket punëve të shtëpisë, burri duhet të jap kontributin e tij dhe ta ndihmoj gruan. Diçka të tilla mësojmë nga jeta e profetit sallallahu alajhi wasallam, i cili kur gjendej në shtëpi, milte delet, rregullonte opingat, blinte ushqimet e kështu me radhë. Njëherë profeti sallallahu alajhi wasallam shkoi në shtëpinë e vajzës së tij Fatimes, si në gjetit të vetme, i habitur e pyeti, ku është Aliju? Fatimi ja ktheu, ka dalë. Profetit sallallahu alajhi wasallam pyeti, po Hasani dhe Huseini? Ajo i tha, i nxori Aliju jashtë, nga që nuk kishim me të shtiu shqenim, a i nxori jashtë dhe mos qajnë në prezencën time. Ndërkohë që në ditët tona, me të filluar foshnjat qaj, babaja dorëzon bashortes dhe vetë del në dhomën tjetër, lartë qarave dhe zhurmës. Edhe në rast paknaqësish dhe mungesë dashurie, Allahu në Kur'an na porosit që të cilëni mirë me gratë. Ai thot, jetoni e siluni mirë me to. Në qovë se ato nuk ju pëlqejnë atë shumë, duroni, sepse është e mundur që juve të mos ju pëlqejnë diçka, por që Allahu na do të cilë shumë të mira. En-Nisa 19. Një ditë, ndërkohë që po bisedoje me një nga njerëzit e ditur në xhami, vjen një i ri për të pyetur të diturin mbi një çështje private. Ai i tha, unë kam problem me gruan, cilë nuk e dua, madje e urrej dhe nuk mundem të jetoj me të. Dua të shkurorzohem, por kam frikë se mos i bëj padrejtësi. Të lutem më trego çfarë të bëj. Unë mendova se i dituri do t'i drejtohet me fjalë të ashpra, por ai i tha, këshilla ime është fjalë e vetme. Do ta them dhe me ndorë saj. Dhe në fund bëtë që të duash, ose shkurozoje, ose mbaje. Fjala dhe këshilla e vetme që do të them është, me të vërtet që durimtarëve u jepet shpërblimi pa llogari. Nëse dëshiron që ditën e kiametit dalësh para Zotit tënd dhe për durimin e bërë të shpërblej pa llogari dhe pa masë, zbatoja ajetin e mësipër. Nëse jo, bëj si duash.
Unë vetëm mendoja se është e pamundur që tjetri të ndryshoj mendimin me një ajet që e dëgjoj. Do të ishte më mirë që dituri ta kishte friksuar me zjarrin dhe ndëshkimin e Zotit. Dhe pas një muaj u takova me triun që erdhi të pyes dietarin dhe e pyeta se çfarë kishte ndodhur. Ai më tha: "Pasi dola nga xhamia, i thash vetes se ke dy zgjidhje. Ose të durosh dhe të fitosh shpërblimin pa llogari të Zotit, ose ti bindesh dëshirës dhe pasionave e ta shkurëzosh." Ajo që zgjodha dhe më duk me drejt ishte të duroja dhe të fitoj e shpërblimin e Zotit. Për Zotit, nga dita që mora këtë vendim, mua nuk më rrihet pa gruhan as kundi. E dua si as njëherë më parë, edhe kur jam pun e marrë telefon për të siguruar bigjendjën e saj. Nën 2. Kjo këshill është e vlefshme për gratë, cilat duhet t'i dëgjojnë hallë dhe shqetësimet e burrave, tu qëndrojnë për krah dhe të përpiqen që ta mbajnë të lartë moralin e tyre. Edhe pse je dobët, thuaj fjalë vlerësuese dhe stimuluese. Thuaj: "Mos ki frikë se më ke për krah. Mos u shqetëso se kemi ndihmën e Zotit. Padyshim që Zoti nuk do na braktisë. Ta kalojmë edhe këtë periudhë vështirë." Dhe fjalë të tilla ngjashme, të cilat stimulojnë vullnetin, këmbguljen dhe dëshirën e mirë. Ajo që ndodh me shumë gra është se nuk dinë gjë tjetër përveç ankesave ndaj burrave tyre. Burri ka nevojë për dikë me cilin të çaj hallet, dhe duke mos e gjetur këtë tek shoqja, ai do e gjejte shoqëria dhe miqësia. Kështu fillojnë të krijohen ndarje dhe barriera mes bashortëve. Një grua nevrike që e humb toruan dhe nuk di çfarë flet, e ka të humbur lumturinë bashkëtorë. Mësuaj që kështu jam unë, nevrike dhe e papërmbajtur. Patjetër që duhet të përpiqesh ndryshosh. Ti duhet të dish si ta ruash të paprekur dinjitetin dhe karakterin e burrit tënd. Askush nuk mund të jap zemër dhe forcë burrit siç mund ta bëj këtë gruaja e tij. Nëse burri do e ndjej që gruaja është njeri më i afërt, më i dashur, cilës i qanë hallet dhe tek ajo gjenë mbështetjen morale, nuk ka gjë që ta ndaj prej saj. Sikur gjendën mes grave më të bukura në botë, ai as në mendje nuk do t'i shkoj ta tradhtoj të shoqen. E dini përse gruaja e profetit sallallahu alejhi vesellem Hadijja u përgëzua me xhenet nga Xhibrili sallallahu alejhi vesellem ende pa vdekur? A dini përse ajo ka krijuar atë emër të mirë? E gjithë kjo për shkak se ajo i qëndroi për krah profetit sallallahu alejhi vesellem dhe për krahu për të përmbushur misionin e tij. Profeti sallallahu alejhi vesellem shkëputi nga jeta familjare dhe qëndronte në shpellën Hira për ditë të tëra. Megjithatë, kjo nuk ndikoi në marrëdhënie bashkëtorë mes tij dhe Hadijës. Natën që profetit sallallahu alejhi vesellem i u shpall zbulesa hynore për herë të parë, ndodhi në këtë shpellë. Me nxitim dhe i lemerisur, ajo nis për në shtëpi. Kur arriti atje, i tha shoqes: "Më mbuloni, më mbuloni." Hadijja nuk i tha siç mund t'i thoshin shumë gratë sotme: "A nuk kam thënë të mos shkosh më në atë shpellë? Të kam dalë borxhit 10 herë dhe ti nuk ma ke vënë veshin. Ja ku dolën fjalët e mia?" Jo, Hadijja nuk mund t'i thoshte fjalë tilla. Kur profeti sallallahu alejhi vesellem u qetësua dhe i tha Hadijës u friksoa se mos ishin xhin, ajo i tha: "Jo për Zotin, nuk braktis ty Zotin, pas ti sillesh mirë me të afërmit, respekton mikun dhe ndihmon nevojtarët." Misioni për cilën i krijuar ti oj motor është që t'jesh burim prehje dhe qetësie për burrin tënd. Kur u krijua Hava, gruaja e parë, Ademi a.s. e pyeti mbi misionin e saj dhe ju e përgjigj që të gjensh prehje te unë. 3. Ekzistenca një qëllimi dhe objektivit përbashkët në familje. Nëse një çift martohet dhe secili jeton sipas mënyrës që din dhe koncepton vet, patjetër që dashuria mes tyre do venite dhe zbehet. Qëllimi dhe objektivin njët i ngjan më së shumti ujit që ujit bimët.
Nëse bima do të ujitet kohë pas kohë, ajo do e ruaj gjelbrimin dhe do të qelule. Lumturia familjare dhe bashkëtorë nuk është një gënjeshtër apo diçka e parritshme. Ajo ka mbushur dhe depërtuar në shumë familje dhe shtëpi. Me qëllim që ajo të mbush çdo shtëpi tonën, duhet që të caktojmë një objektiv dhe mision për bashkët. Çifti duhet të jetojë me qëllim që të përmbushin misionin e tyre për bashkët. Unë njoh një çift shumë të lumtur dhe që e duan njëri tjetrin në atë formë që nuk përshkruhet. Kjo, pasi të dy i kanë vënë vete si synim që të gjithë lagjen ku banojnë ta lidhin me Zotin dhe fejnë. Ata shtrojnë gosti, koktejet, shpesht, ku të ftuarit nuk kanë miqt dhe familjarët e tyre, por banorët e lagjes. Një çift tjetër u përballën me shumë probleme me njëri tjetrin që në fillimin e martesës tyre. Kështu të dy vendosën që t'i caktonin vetët një synim përbashkët, të vendosën të hapin një qendër bamirësie për fëmijë. Me shtrirjen dhe rritjen e aktivitetit, rritej dhe forcohej edhe dashuria mes nesh. Dashuria mes bashkëshortëve fillon zbehet, madje humbet fare, vetëm atëherë kur secili shikon hallin dhe jetën e tij. Një çift i angazhuar në një program dhe projekt përbashkët, ja gjithë jetës do të shijojnë frytet e dashurisë, mirëkuptimit dhe harmonisë. Unë i këshilloj gjithë martuarit të bien dakord në një objektiv dhe mision përbashkët. Ta shkruajnë një letër dhe ta vendosin atë në një vend ku ta shohin gjatë gjithë kohës. Teksa flisja me një shokun tim mbi njëtin shqetësim, ai më tha: "Njëtën gjë ja propozova bashkëshortes para disa kohësh dhe vendosim që secili prej nesh të shkruante objektivat e tij. Më pas do t'i krahasonim dhe do të nxirrnim objektivat të përbashkëta." Unë shkrova që objektivi im i parë është të bëj diçka që të kënaqet Zoti. Objektivi i dytë ishte që ta bëj të ndihet e lumtur bashkëshortja dhe i treti të ndihem unë i lumtur. Kur i krahasuam, pas që bashkëshortja kishte shkruar të njëjtën gjë për mua. 4. Mbyllja e derës së fitneve. Marrëdhëniet e bashkëshortëve me të tjerët duhet të jenë të kujdesshme dhe të matura. Një burr që e brakti shtratin e shoqes për javë të tëra, ta di se po e ekspozon atë ndaj joshjeve dhe fitneve të jashtme. E nëse shoqja bie në gjuna, pa tjetër që edhe i shoqi do të jap llogari për këtë. Një natë, gjatë kontrollit përditshëm, Omer ibn al-Khattabi dëgjoi një grua që këndonte dhe thurte vjersha me përmbajtje dashurie, ku do ankohej për mungesën e shoqit që ishte në luftë. Me njëherë, Omeri shkoj të e bia e ti Hafsa dhe e pyeti: "Sa është koha maksimale që një grua e përballon mungesën e burrit?" Hafsi u përgjigj: "4 muaj." Me njëherë ai nxori një dekret, cilin u shpërndau gjithë komandantëve të ushtrisë. Ky urdhëronte që të mos i mbajnë ushtarët e martuar mbi 4 muaj larg shtëpisë. Këtë Omeri e bënte për të mbrojtur një nga drejtat themeltare të gruas. Shpeshherë burrat abuzojnë me hadithin e profetit sallallahu alejhi vesellem, ku ai thotë se nëse gruaja refuzon të përgjigjet nevojave të burrit në shtrat, ajo është e mallkuar. Pse këta burra injorojnë nevojat e grave të tyre? A nuk kanë edhe ato drejta? Sot ka bashkëshort cilët regjistrojnë në televizorët e tyre kanale me përmbajtje erotike. Si është e mundur që në shtëpinë tënde, ku lexohet Kur'an dhe përmendet emri i Zotit, të shfaqen pamje të tilla? Gjëra të tilla e shkatrojnë familjen dhe e minojnë lumturinë familjare. Veç kësaj, profeti sallallahu alejhi vesellem na e ka ndaluar që gjatë mungesës së burrit në shtëpi të hinë persona të farefisit. Njëri të tillë, qoftë edhe vëllai i bashortit, nuk ka përse të qëndrojë dhe të hyjë në shtëpi ku gjendet vetëm nusja e shtëpisë. Gjithë këto Islami i ka caktuar me qëllim që të mbrojë familjen dhe dashurinë mes çiftit. Marrëdhënie dhe lidhjet e reja që lindin në punë janë shkatërruese për lumturinë bashkëtorë. S'është bërë modë që burri të kryejë lidhje me kolegët e punës, lidhje dhe marrëdhënie të cilat vazhdojnë të përparojnë derisa të çojnë gjunahe, shkurozime dhe shkatrim të familjes.
shejtani përdor një lojë dhe gratë shumë të rrezikshme, sidomos me burrat. Ai ju paraqet atë që nuk e kanë, shumë të ëmbël sa ajo që e kanë. Ai ju paraqet burrave një grua të huaj shumë më të mirë se gruan dhe bashortin që e kanë shtëpi. Tregon profeti sallallahu alajhi wasallam, gjatë natës së Miraxhit mu paraqitën disa njerëz, cileve u ofrohej për të ngrënë mish i gatuar mirë. Por ata i njëronin atë dhe shkonin dhe hanin mish qelbur. I shokuar e pyeta Gjibril në a.s. Kush janë këta, o Gjibril? A i më tha, këta janë ata burra që i njërojnë gratë e tyre halal dhe rendin pas grave haram. 5. Adhurojeni Zotin së bashku, që t'ju shtohet dashuria më tepër me njëri tjetrin. Ai që i ka krijuar lumturinë, ai është burimi i lumturisë. Adhurojeni dhe lutni Zotin së bashku që t'ju mbuloj me dashuri dhe respekt për njëri tjetrin. Caktoni një ditë në javë ku të falni dy rekate së bashku. Ajo që ndodh sot është se secili bashort falet dhe adhuron Zotin veçmës. Unë e këshilloj që ta provoni qoftë edhe një herë që të faleni bashkë. Për këtë thot profeti sallallahu alejhi wasallam, Zoti e mëshiroft atë burr që çohet natën falet dhe zgjon edhe gruan e tij të falet. Nëse nuk zgjohet, i hedh ujin në fytyrë. Zoti e mëshiroft një grua që çohet të falet dhe zgjon edhe burrin e saj, të cilit nëse nuk zgjohet, i hedh ujin në fytyrë. Kush çohet natën dhe zgjon gruan e tij dhe falen të dy, do të shkruhen nga ata që përkujtojnë Zotin shumë. Pra cakto një ditë në javë ku lexosh Kur'anin me gruan tënde. Cakto një ditë në javë ku do e lutni së bashku Zotin. Ndërkohë që jeni duke udhëtuar me makinë, përkujtoni Zotin bashkë. Dy bashkëshorë që përkujtojnë Zotin bashkë nuk mund të zihen dhe bërtasin për shkak se gjella ka më shumë krip se zakonisht. Dy vetë që falin dy rekate namaz nate nuk mund të ngrinden të nesërmen mëngjes. Unë dua që dashuria me bashkëshorëve ti përngjasoj dashuri që ekziston të mes profetit sallallahu alaihi wasallam dhe Aishës. Njerë Aisha e pyeti të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, si e përshkruan dashurinë tënde për mua, o i dërguari i Allahut? Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj, si nyjen e litarit. Aisha e pyeti sërish, e si është nyja tani, o i dërguari i Allahut? Profeti sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj, si çka qenë, o Aisha? Njëherë teksa profeti sallallahu alejhi dhe sellem ishte shtrirë në shtëpi, dëgjon trokitin e derës. Mënyra se si trokiste dhe zëri pas derës i kujtuan atë të Hadijës. Quajt në këmbë dhe thot, o Zot, më duke si zëri e Hadijës, o Zot, bëje që tjetë motra e Hadijës. Kur hapi derën, pa që ishte motra e Hadijës, dhe e mirë priti me këzim. Kjo edhe pse Hadijëa kishte vite që kishte vdekur. Ne duam që bashortët ta dua njëri tjetrin, ashtu si që duaj Omer ibn al-Khattabi me bashortën e ti Ummu Kulthumin, vajzën e imam Aliut. Ditën e hënë vdiq Omeri, kurse të martën vdiq Ummu Kulthumi nga pikëllimi për vdekin e ti. E lusim Zotin që pas këtyre fjaleve, ti mbush shtëpi tona me dashuri, respekt dhe harmoni, si që ishin të mbushura shtëpit e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe të muslimanëve të parë. Autori tekstit Amr Khalid, përshtati dhe lexoi Qenan Ismaili. Ilustrimi artistik Bekim Abdurrahmani. Realizoi produksioni M7.